Duke u bazuar në raportin e fundit Fondit Monetar Ndërkombëtar, opozita dhe alarmin për përkeqësimin e gjendjes së ekonomisë dhe për gjendjen në cilën ndodhen financat e vendit. Do të kem tani në lidhje të drejtë për drejtë me Skype zonjën Jorida Tabaku, një ish deputet e Partisë Demokratike që sot më herët ka shprehur shqetësimet e saj dhe të opozitës në lidhje me financat e vendit. Përshëndetje, faleminderit zonja Tabaku që u lidhet me News. Përshëndetje, faleminderit për ftesën në shqetësim. Kënaqësi edhe mua. Cili është shqetësimi kryesor pasi u njohët edhe me raportin e FMN-s renditen disa pyetje shqetësuese aty si për financat ashtu edhe për procesin e rindërtimit? Situata e kam shumë të vështirë që të identifikoj vetëm një, sepse FMN-ja ka bërë një sër zbulimesh dhe një sër gjetjesh të cilat ka paralajmëruar qeverinë dhe unë sot u përpoj që të ndaja në 5 fusha kryesore. E para lidhet me situatën ekonomike dhe me treguesit makroekonomik. Ekonomia pritet që të mos ta marrë veten dhe të mos rimëkëmbet as vitin e ardhshëm. Rënia do të jetë akoma dhe më e madhe, do të jetë rreth 7.5% e produktit të brendshëm bruto. Dhe kjo ka krijuar vështirësi për bizneset. Kjo do të reduktojë të ardhurat që do të vinë buxhetin e shtetit, po njëkohësisht do të ketë një impakt shumë të madh edhe në grupet e veçanta sociale. FMN-ja thotë që Shqipëria ka pasur paketën më të ulët të mbështetjes gjatë pandemisë, si rezultati shumë faktorëve të brendshëm dhe si rezultati borxhit të lartë. Borxhi pritet që të shkojë nga 82 në 88% pa koncesione dhe pa PVP, dhe është një shifër alarmante, duke pasur parasysh që ne kemi një shifër shumë të ulët të investimeve publike, dhe ka vendosur në pikpyetje të gjithë zbatimin e buxhetit të vitit 2021, sepse të gjitha supozimet mbi të cilat është ngritur buxheti i vitit 2021 nuk qëndrojnë më, sepse nuk ka asnjë mundësi që ekonomia të rimarë veten. Por një element tjetër shumë shqetësues lidhet dhe me rindërtimin, sepse është e vërtetë që pandemia ka pasur një efekt global dhe një pjesë e madhe e ekonomive janë prekur, por Shqipëria është prekur edhe nga tërmeti dhe megjithëse mbas një vit mbas rindërtimit, ne sot duhet kishim një realitet të ndryshëm. Ky realitet nuk reflektohet, sepse pothuajse 8% fondet e rindërtimit është zbatuar, pothuajse vetëm 20 milion euro, ndërkohë që buxheti i vitit 2021 ka angazhuar vetëm 280 milion euro, ndërkohë që qeveria flet për shifra stratosferike. Edhe ky 280 milion euro nuk ka për të realizuar sepse të ardhurat janë të gjitha në pikpyetje. Këto janë dy elementë kryesorë që lidhen me situatën aktuale, pra me pandeminë dhe me tërmetin, por FMN-ja ngresh shqetësim për të ardhurat publike, për detyrimet e prapambetura, për sistemin fiskal, pra për një sër elementësh të cilët opozita her pas here i ka ngritur si shqetësimet e saja. Jemi në fund të vitit 2020, ju e quaj të tepër optimist buxhetin për vitin ardhshëm. A ka diçka që duhet të bërë? Nuk ka lidhje që është optimist, është pa bazë fare, nuk ka asnjë bazë reale. Është ekonomia do të bjerë 7.5%, ndërkohë që qeveria thotë që vitin e ardhshëm do rritet me 5%. Pra është i gjithë në ajër. E kuptova, çfarë mund të bëhet për të parandaluar një skenar më negativ? Çfarë i kërkon opozita qeverisë, zonja Tabaku? Qeveria është në hikje dhe është në largim dhe neve nuk mund të presim shumë nga një qeveri e cila është në hikje. Ne kemi kërkuar që në kryetherës gjatë pandemisë ofrimin e paketave dhe kjo mund të jetë diçka që qeveria mund ta bëjë që sot dhe mund filloj ta bëjë që sot. Ofrimin e paketave për mbështetje, për bizneset dhe për familje në nevoj, për grupet vulnerabël, pikërisht kjo që thot FMN-ja, dhe FMN-ja ngre alarmin për ndalimin e të gjitha shpenzimeve të panevojshme dhe jo prioritare, pra çdo lloj shpenzimi i cili nuk është në funksion ose të pandemisë, ose të rimëkëmbjes dhe të tërmetit, duhet të ndalohet dhe shpenzimi i parë që duhet të ishin ndaluar, duhet të ishin PPP-t. Pra kërkohet një riangazhim i fondeve për të hequr nga shpenzimet e luksit dhe PPP-t për të vendosur për pandeminë dhe për tërmetin. Ne kemi mbi një vit që e bëjmë këtë thirrje. Ne kemi mbi një vit që kërkojmë që të ofrohen paketa për biznesin sepse kemi mbështetjen më të ulët në rajon dhe kjo nuk ka ndodhur. Kërkojmë që sa nuk është vonë qeveria të marrë masa dhe të fillojmë angazhimin e fondeve në këtë periudhë. Mbas 25 prillit do ta bëj Partia Demokratike. Shqetësimi është për këtë muaj që ne kemi kanë kaluar kohë shumë të vëra për bizneset dhe për familjet shqiptare dhe ekonomia nuk ka për të ringritur nëse kjo nuk bëhet prioritet kombëtar.
fatkeqësisht buxheti 2021 nuk reflekton absolutisht asnjë mbështetje për këto dy element, as pandeminë, as tërmetin, por ajo që është më e rëndësishmja vazhdon me kokëforci dhe me arrogancë shpenzimet e panevojshme në kohë krize. Dhe kjo është kriminale, nuk po them që është arrogante, sepse të thuash është arrogante, është jashtëzakonisht pak, kjo është kriminale, dhe kjo është duke vendosur në një depresion shumë të madh ekonominë shqiptare. Shikoni se po veprohet me dy standarde nga qeveria, sot është duar trokitur përfundimi i afatit për konsensionin e kolaudimit, por nga ana tjetër të paktën kemi raportuar ditë të fundit se do të ketë një konsension tjetër që do ta mbikëqyrë procesin që do të bëjë shteti. Pra hiqet një konsension dhe jepet një konsension tjetër. Madje sot dolën në dritë të dhëna të tjera, për shembull për rrugët e brendshme të qytetit Elbasanit që do të mirëmbahen me konsension, apo dita e verës gjithashtu do të organizohet në formën e partneritetit publik-privat. Unë nuk kam asgjë me cilën mund të çuditem më nga veprimet dhe vendimet e kësaj qeverie. Nuk kanë kaluar kohët kur mund të çuditesh sepse mendon që i kanë bërë të gjitha aferat e mëdha dhe të jashtëzakonshme. Për shembull, pak ditë më parë neve zbuluam që e prishën teatrin pa pasur fonde dhe ja kanë kërkuar, nuk i arritën dot t'i marrin me donacione ndërkombëtare dhe i kërkuan qeverisë për t'i futur në buxhetin e shtetit dhe teatrin dhe inceneratorët. Pra, a e kuptoni që teatri u prish duke mos pasur fonde. Dhe kjo sigurisht është një sjellje që do ketë përgjegjësitë vetë mbas 25 prill dhe përpara drejtësisë, por prandaj ju thash që nuk çuditem nga asgjë. Qeveria sot tha, në fakt kryeministri kishte bërë një postim në mëngjes ku përshëndeti që këtë shërbim do ta ofrojë shteti. Nuk është e vërtetë, sepse në buxhetin e shtetit janë pothuajse 200 milionë euro, të cilat janë për vitet në vijim për pikërisht për këtë koncesion. Kështu që nuk do çuditesha nëse do ishte thjesht diçka për propagandë për të kaluar ditën e për të kaluar radhën. Buxheti i shtetit është duke u përdorur thjesht si një ark favoresh për miqt dhe klientët e qeverisë dhe ndërkohë qeveria nuk është duke ofruar, ju përmendët rastin e Elbasanit, thjesht duke treguar që jo vetëm në nivel qendror, por edhe në nivel lokal nuk janë duke ofruar as minimumin e shërbimeve që duhet të ofrojnë. Mirëmbajtja e rrugëve është një shërbim bazë i pushtetit lokal, nuk është një shërbim luksi i pushtetit lokal. Sigurisht që ky mentalitet dhe kjo mënyrë se si kanë menaxhuar buxhetin dhe janë duke shpenzuar buxhetin ka pasur pasoja të jashtëzakonshme për ekonominë shqiptare. Unë nuk dua këtu që të lë pa përmendur faktin që FMN-ja thotë që duhet të ketë një kontroll për financat publike, duhet të ketë një monitorim më të rrep, duhet të ketë më shumë transparent, duhet të jenë transparent kompanitë të cilat kanë marrë fondet e rindërtimit. Sistemi i financave publikeve ka dalë plotësisht jashtë kontrolli në këtë mënyrë dhe kanë krijuar një sistem paralel me xhepa ku po realizojnë tendra e projekte jashtë buxhetit që po e vendosin buxhetin akoma edhe më shumë në krizë, duke pasur parasysh borxhin e lartë, detyrimet e prapambetura, koncesionet, të gjitha këto vendime që merren dita ditës thjesht rëndojnë dhe theksojnë depresionin e jashtëzakonshëm të financave publike dhe të ekonomisë. Në deklaratën tuaj të sot me cilësoni katastrofë në cilën ndodhen financat publike dhe ekonomia, rrezikohen detyrimet që ka shteti ndaj kontraktorëve, rrogat, pensionet në këto gjendje në cilën ndodhen financat, është ky shqetësimi cilën ju po ne kemi shumë pak informacion dhe kemi një mungesë jashtëzakonshme informacioni dhe transparencë nga ana e qeverisë për vendimet që po merren. Po ajo që mund të them është që unë nuk e mbaj mend FMN-t këtë thënë në një herë që do keni mungesë likuiditetesh për vitin e ardhshëm dhe nuk do të ketë para vitin e ardhshëm nëse nuk ndaloni shpenzimet e luksit. Buxheti i shtetit për të paguar pagat e për të paguar minimumin e detyrueshëm do të vazhdojë të marrë borxh, do të arrisë borxhi. Nuk është se do të ndodhemi në momentin kur do mbyllet shteti ose do mbyllet arka e shtetit. Por situata problematike në cilën ndodhemi, kur FMN-ja thotë ndaloni çdo lloj shpenzimi, unë besoj që duhet kishte shërbyer për qeverinë për të treguar katastrofën në të cilën ato janë duke drejtuar ekonominë. Zonja Tabaku, në qendër të Partisë Demokratike të denoncimeve të opozitës, ka qenë procesi i rindërtimit, jo vetëm për qytetarët të cilët ende nuk i kanë shtëpitë rregulluara apo të ndërtuara nga e para pas dëmave që shkaktoi tërmeti. Çfarë keni konstatuar sepse ju keni qenë edhe në terren? Çfarë keni vënë re tek familjet që duket se do të kalojnë dimrin e dytë në çadra ose në banesat improvizuara?
një dështim i radhës si qeverisë. Ne në fakt i kemi quajtur hajdut të fatkeqësisë, po janë më shumë se kaq, është sjellje kriminale, sepse unë nuk arrit dot ta kuptoj çfarë, pse e kanë bërë. E kanë bërë për të bërë inaugurim afër fushatës elektorale apo e kanë bërë se nuk kanë para. Është shumë larg propagandës së qeverisë. Buxheti i shtetit ka pothuajse 280 milion të programuar në buxhetin e vitit të ardhshëm, po as gjysma e tyre nuk kanë për të realizuar për rindërtimin, ndërkohë që FMN sot deklaroi që vetëm 8% është zbatuar timi deri më sot, nuk ka asnjë objekt arsimor të përfunduar, ka vetëm pak të rikonstruktuar. Media na ka njohur me fakte tronditëse që shumë objekte janë prishur, ndërkohë që nuk duhet ishin prishur nga një raport i kontrollit lartë shtetit. Ka vetëm rreth pothuajse 50 banesa individuale, të cilat janë inauguruar dhe janë dhënë çelësat dhe nuk ndodhe asgjë përveç asaj që ne shohim në kamera. Duhet marr rastin e lagjes 5 maj. Shkuan, bën inaugurimin, rrethuan vendin, sapo mbaroi inaugurimi u larguan. Banorët nuk kanë asnjë informacion dhe nuk kanë absolutisht asgjë. Thjesht deri më sot kanë ndodhur procese tenderimi, të cilat faktikisht nuk i kanë fondet aty në buxhet. Praktikisht kanë lidhur kontrata pa i pasur fondet në buxhet. Ndërkohë që sot shumë banorë janë akoma në çadra, si e thatë ju, kemi parë banorë që marrin hemodialize në çadra, kemi parë banorë që kanë qenë smurë me Covid dhe kanë kaluar në çadra dhe situata është kthyer në kushtet e një situate emergjence dhe një emergjence shëndetësore, përveç faktit të vështirësimit të kushteve ekonomike për pjesën më të madhe të këtyre familjeve. Opozita thot se qeveria po e përdor për arsye elektorale procesin e rindërtimit. Opozita nga ana tjetër nuk po e përdor për arsye elektorale goditjen e procesit, sepse është shtuar pasiguria tek banorët se një rotacion i mundshëm do ta ngadalësonte procesin. Në fakt, rotacioni mund që vetëm po të do të përshpejtoj procesin. Unë të siguroj që nuk ka detyrim më të madh për ne, se sa të marim në dorë ekonominë, të marim në dorë fatet e shqiptarëve, të anëzirim vëndin nga këtë depresion. Sot në qofë se ka dikush që është përgjegjës për këtë vënesë, është qeveria dhe është kryeministri, duhet marrë dy shëmbuj. Ndodhi tërmeti në datën 26 nëntor, në orën 5 mëngjesit, 4:30 mëngjesit, ndodhi tërmeti në orën 6 kryetari i opozitës i Shatia, kryeministri nuk u duk gjithë ditën. Ndodhi pandemia në mars, për 3 javë kryeministri dhe gjithë qeveria u zhdukën, u mbyllën, ndërkohë që kryetari i opozitës, opozita ishte aty duke dhënë propozime. Nëse ka diçka që do të japi një frymë, një temp, një ritëm tjetër, do të japi shpresë njerëzve vetëm rotacioni, sepse ajo që po ndodh sot me një ekonomi që është duke shkuar në gremin gjithmonë më shumë, me një proces që po përdoret vetëm për qëllime elektorale, është shembulli më i mirë se si ka qeverisur Edi Rama. Unë nuk e di, mbaj mend që të ketë një premtim të realizuar dhe një premtim të zbatuar. I gënyen pasi i gënyen për të 10-ën herë, përsëri i thonë që do t'jau japim afër, do t'javim në maj, kur t'jenë zgjedhjet, asgjë s'kan për të dhënë, sepse nuk kanë as para, nuk kanë as mundësi, dhe nuk kanë as për janë vetëm duke dhënë koncesione, asgjë tjetër. Kur ndodhi rotacioni 2013-ës, qeveria Rama tha se i gjetën financat publike në një gjendje shumë të keqe dhe kjo vjond përdoret e rpasere nga kryeministri apo nga përfaqësues të mazhorancës. Duket se edhe opozita po bëhet gati të thotë se edhe ne i gjetëm financat në një gjendje shumë të keqe në rastin se ndodh rotacioni. Duket sikur po përsëritet e njëjta gjë. Nuk ka në qofë se ndodhë rotacioni. Rotacioni tashmë është fakt, po thuaj se ka ndodhur, vetëm 25 prillin presin për ta formalizuar. Është një situatë totalisht ndryshe, sepse në qofë se në 2013-ën kishte detyrimet prapambetura në një masë shumë të moderuar, sepse kishte investime publike, sot po flasim për korrupsion, për vjedhje, për babzi, për një buxhet shteti që është grabitur me taksa të rritura. Në 2013-ën lam një taksë 10% dhe sot po e gjej maksimumin 23%. Dhe ku kanë shkuar taksat e shqiptarëve? Po shkon borxhi publik 88% në rastin më të keq, thot FMN-ja, dhe nuk kemi as investime publike dhe nuk kemi absolutisht as paketa në mbështetje të ekonomisë dhe as rindërtim. Po flasim për dy realitete komplet të ndryshme. Sidoqoftë, prioritet kombëtar për Partinë Demokratike është ekonomia, është ringritja ekonomike dhe dy shtyllat për të injektuar kapital do të jetë rindërtimi dhe sigurisht një 20 veçan do të ketë edhe pandemia, mbështetja me paketa ashtu siç ne e kemi propozuar. Qeveria që është nike nuk po ofron më asgjë. Nuk janë më absolutisht as në kryet punëve, as në kryet vendit. Janë thjesht në kryet punëve tyre personale dhe unë besoj që ka nevoj njerëzit, ka nevoj ekonomia, ka nevoj bizneset, ka nevoj banorët që sot janë çadra, që të shohin diçka ndryshe, dhe ka nevoj shqiptarët që të shohin diçka ndryshe.
politikën e ditës, llafet e ditës, sulmet e ditës, ne do të vazhdojmë dhe do të durojmë, por jemi përpjekur që të jemi konstruktiv në këtë proces, thjesht për të ngadalësuar dhe për të zvogëluar efektet që ka pasur keqqeverisja nga ana e Ramës dhe Tiva. Edhe diçka të fundit, zonja Tabaku, ka rënë sot në sy një kërkesë e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që i kërkon qeverisë rreth 27 milion euro shtesë për zgjedhjet e 25 prillit, për procesin e identifikimit elektronikë të zgjedhësve, gjithashtu 6 milion euro të tjera për monitorimin me kamerat qendrave të votimit dhe të numrimit. Duket se në kohë krize nga tërmeti, nga pandemia, Shqipëria do duhet që të zhvilloj zgjedhjet më të kushtueshme në historinë e vetë pas një marrëveshjeje politike dhe për ta garantuar opozitën se zgjedhjet do të jenë të lira dhe të ndershme. Nuk ka asnjë prioritet tjetër përveç demokracisë. Nuk ka gjë më të keqe që mund të ndodhë Shqipërisë në këtë kohë se sa të mungojë edhe demokracia siç po ndodh këtë ditë, që të rritet kapja e shtetit, që të ndodhë ajo që ndodhi në 2017 me kriminalë të cilët komandonin qendrat e votimit, që u bëm gazi gjithë botës me Dibrën e me Durrësin, të cilët dëgjuan që nga Vangjush Dako me Niçen e deri tek Gjiknuri me të titë në Dibër. 27 milion euro për transparencë, për demokraci, për zgjedhjet lira dhe të ndershme, për ndrimin e pushtetit në mënyrë të qetë e normale, për Shqipërinë e Europë, sepse zgjedhjet janë kriter kryesor për integrimin europian, nuk janë asgjë. 27 milion euro ka marrë inceneratori Tiranës, ka marrë inceneratori Elbasanit e i Fierit që nuk ekzistojnë, që nuk ofrojnë absolutisht asgjë. 7.2 miliard euro është dëmi ekonomik, po duhet i themi stop gjithë këtyre vjedhjeve, gjithë këtyre abuzimeve në mënyrë që ne të kemi një qeveri normale që punon e që mendon për njerëzit. 27 milion euro për demokraci nuk është absolutisht asgjë dhe unë jam i qartë që propaganda e qeverisë do filloj do punoj për këtë, po nuk ka asnjë dyshim që është investimi më i mirë për demokracinë. Ndonë se këto para mund të ishin kursyer për pandemin apo për ndërtimin? Po jam parat ku të kursehen për pandemin dhe për ndërtimin. Janë koncesionet, si shtot FMN-ja, janë inceneratorës, si shtot FMN-ja, janë tendrat e luksit, 37 milion euro, 35 milion euro i mori vetëm Safet Gjitë, si kryetari bashkisë Kukësit. Ja ku janë burimet. Nuk janë zgjedhjet aty ku duhet shkurtohen fondet. Në zgjedhjen e duhet i rrisin fondet e duhet sigurojmë që ka transparencën maksimale. E qartë. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen, zonja Tabaku. Faleminderit juve, ishte kënaqësi. Gjithashtu, punë të mbarë.